Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin ton, Monitor TV, për të ndarë dhe për të komentuar lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Tani dua të ndaloj pak tek dyshja më e përfolur që është në tregun shqiptar, Eliona dhe Klodi. Eliona dhe Klodi janë shumë të komentueshëm, të gjithë flasin për to, të gjithë hedhin hipoteza të ndryshme për to, por unë dua këtë histori dashurie, pasi që nuk ka asnjë lloj reagim nga ana e Klodit edhe Elionës për të mbyllur të gjitha këto hamendësime, për të kuptuar të gjitha këto hamendësime, dua ta analizoj në mënyrë të detajuar për të nxjerrur të paktën në një konkluzion, ashtu siç është ky konkluzion. Tani, së fundmi, është përfolur që Klodi do të largohet të jetojë në Itali. Klodi ka hedhur një story në Instagramin e tij që shkon drejt Italisë, që do të ketë plane atje, do të ushtrojë profesionin e tij atje dhe do të veprojë në Itali. Domethënë, kështu të paktën jepet nëpër portale që Klodi do të zhvendoset për një kohë në Itali. Dhe në qoftë se një marrëdhënie, një djalë apo një histori dashurie ka lëvizje të tilla, ka momente të tilla, nuk do të thotë që marrëdhënia e tyre, nuk do të thotë që historia e tyre e dashurisë, nuk do të thotë që momenti i tyre është i krisur. Përkundrazi, këto të dy kanë përzgjedhur që të ndjekin artin e tyre dhe Klodi e pati thënë edhe para se ti hakohet Instagrami që unë kam bërë një kontratë me një kompani italiane, domethënë deri këtu nuk shon ndarje. Nga ana tjetër, pikërisht në momentin kur Klodi mundohet që të bëj lajmin që do të ikën në Itali për të jetuar në Itali, ndodhen strategjia tjetër. Prandaj unë të gjithën këtë domethënë e shoh një mekanizëm marketingu. Eliona futet me një video në story në Instagram dhe tregon unazën që nënkupton që unë me Klodin jam bashkë, domethënë unë do t'ju sjell tani me fakte këtë ku Eliona tregon unazën. Nga vetë fakti që Eliona tregon unazën, Eliona automatikisht ka dhënë një përgjigje që raporti im edhe i ish partnerit apo partnerit tim është raport shumë i bukur dhe ne nuk kemi asnjë krisje. Klodi deri më tani nuk ka dalë që të flet për Elionën që të thotë unë duhet që ta ndaj etj. Por nga ana tjetër, domethënë, Klodi dhe Eliona janë në një marrëdhënie që kanë lënë shumë pikë pyetje. Mbi të gjitha, kjo është strategjia më e fortë që ato të dy kanë përzgjedhur të bëjnë. Unë dyshoj në fakt në këtë marrëdhënie dhe nuk besoj që ka një krisje. Mund të ketë një luftë e madhe që mund të ndodhë, por nuk ma merr mendja që ka një krisje.